Jam shumë i lumtur sot që bashkë me ambasadorin italian dhe me drejtorin e kooperacionit italian kemi firmosur një marrëveshje për pyllin orbital të Tiranës. Është një projekt që ne kemi pasur ëndër një dëshirë shumë të madhe pas përfundimit të planit urbanistik të Tiranës, por tani ka ardhur koha që ta bëjmë realitet. Po bëjmë realitet disa nga projektet bazë, por ideja që besoj do të mbijetoj mandatit ton bashki, po ndoshta edhe jetës ton në këtë tokë, është ajo e pyllit orbital. Ne jam shumë entuziast sot që mendimin e kooperacionit italian, ne sapo kemi firmosur financimin për gjithë projektin e pyllit orbital, e cila do të prodhoi rezultatet konkrete të 23 zonave që do të gjelbrohen fal këtij projekti. Ndaj dhe me zi pres që pasi kjo firmë të këtyr në fuqi, ne të fillojmë kontraktimin e gjitha tyre që do të na prodhojnë projektin dhe besoj që deri në vitin 2030 ne do të kemi në qytetin e Tiranës më shumë pemë se ç'kemi trashëguar kur e morën detyrën në këtë qytet, që është eksaktësisht 2 milion pemë. Jo vetëm në periferi ku tashmë kemi filluar, por dhe në zonat urbane të Tiranës do të jetë produkt i këtij financimit të kooperacionit italian për cilën un jam shumë mirënjohës. Duke mbjell për ditë dhe duke mbajtur këtë ritëm për sa kohë zgjat ky sezon, un them që ne do të kemi arritur ambicien tonë për këtë vit. E di që ka shumë mënyra se si gjërat mund të bëhen më mirë. Por unë besoj që mënyra më e mirë nuk është duke kritikuar, por duke bërë diçka konkrete. Nëse njerëzit kanë një ditëlindje, nëse kanë një përkujtim, nëse kanë një aktivitet familjar, mënyra më e mirë për ta shënuar atë datë është duke mbjell një pemë. Kjo vazhdon raportin fantastik të dy vendeve tona, po sigurisht qytetit Tiranës. Kjo këtu është një ndërtesë e ndërtuar në kohën e Italisë. Sfondi këtu është një hartë e arkitektëve italianë që vënë planin e parë urbanistik Tiranës dhe sot pas 100 vitesh ne kemi një fazë tre. Ne me një kompani publike mes Bashkisë Tiranës dhe Bashkisë Veronës pastrojmë qytetin. Me bashkëpunim me qytetin e Firencës ne do të kemi biçikletat dhe kursit e biçikletave. Me Bashkinë e Milanos dhe arkitekt milanez kemi planin urbanistik. Me Puljezët jemi duke punuar në fushën e ujit dhe unë besoj që kjo sot mi është një tool mbi një raport fantastik edhe ideal që Shqipëria ka me Italinë, po sidomos Tirana me qytetet italiane. Ci vorrei ringraziare il sindaco, il comune di Tirana per questa opportunità perché noi la consideriamo una grande opportunità. In effetti, al di là, diciamo, delle questioni tecniche, mi pare che il sindaco abbia ben esposto, quello che possiamo semplicemente rimarcare come cooperazione italiana è che si consolidano lunghi rapporti di amicizia. Soprattutto siamo contenti di essere al fianco del comune nel suo percorso di trasformare la città di Tirana, una trasformazione che tutti stiamo vedendo, che tutti apprezzano e che ha preso un bellissimo percorso per una città, diciamo, sempre più green e quindi siamo molto orgogliosi di poter dare il nostro contributo.